Të gjithëve na pëlqejnë fotot e bukura dhe shpesh më keni pyetur se si i editoj fotot e mia në Instagram. Ndaj, sot po ndaj me ju në këtë video hap pas hapi se çfarë aplikacioni përdor dhe filterin, ose si shquhet ndryshe preset, si e shkarkoj dhe si aplikoj nëpër foto. Që feedi juaj të jetë sa më konsistent dhe i njëtrajtshëm, duhet që të aplikoni të njëjtin filter në çdo foto që hidhni. Instagram është një platformë vizuale dhe të kesh një feed të kuruar përçon një eksperiencë më pozitive për audiencën, sidomos nëse keni një brand personal. Aplikacioni që unë përdor për editimin e fotove është Adobe Lightroom dhe këtu keni një pamje të aplikacionit dhe të fotove që kam aktualisht. Për disa prej tyre mund të shikoni dhe foton pa filtra dhe foton se si duket pasi aplikohet filteri përkatës. Kujdes, editimi i tillë ju rekomandohet nëse ju jeni blogger, influencer ose individ. Mos e aplikoni për produkte sepse shpesh ka ndryshime të ngjyrave dhe nuk përçoni produktin sakt ashtu siç duhet. Në këtë video do shikojmë me radhë si të instalojmë Adobe Lightroom në celular, si të blejmë një preset, si të aplikojmë presetin në foto nga programi Lightroom. Si fillim shkarkojmë aplikacionin. Unë po përdor iPhone dhe shkarkimin e aplikacionit e bëj nga App Store. Nëse jeni në Android, do përdorni Play Store për shkarkuar Adobe Lightroom. Është e rëndësishme që aplikacionin ta lidhni me emailin tuaj sepse kështu edhe nëse ndroni celular, presetet vazhdoni të keni aty sërish. Për të shtuar foto, shkoni tek ikona e plusit në cepin poshtë djathtas dhe zgjidhni opsionin From Camera Roll për të marrë foto nga galeria. Pasi aplikacioni është shkarkuar, do blejmë presetin. Shkoni tek Alice Photo Studio. Ky është dhe websajti ku kam gjetur presete me vetëm $1. Unë personalisht përdor presetin karamel për fotot e mia në Instagram dhe këtë filter e kam tashmë të instaluar. Për ju demonstruar ju nga e para se si blihet një preset, po blej dhe një preset tjetër që më pëlqen. Dhe do marr presetin champagne. Për ta bler ju duhet patjetër kartë krediti. Blerja me kartë krediti bëhet duke vendosur të dhënat e kartës suaj, konkretisht kodin me 16 shifra që e gjeni në pjesën e përparme të kartës, muajin dhe datën kur skadon karta, si dhe kodin 3 shifror në anën e prapme të kartës suaj të kreditit. Bëjmë pagesën dhe ju vjen një email për të shkarkuar presetet ose mund t'i shkarkoni tani direkt me radhë. Një preset ka prapashtesën .dng dhe kështu mund t'i dalloni tek fajlet e tjera që mund keni në celular. Për të shtuar presetin, shkoni tek ikona e plusit në cepin poshtë djathtas dhe zgjidhni opsionin From Files. Marrim presetet që shkarkuam me radhë dhe shkojmë tek opsioni Create Preset. Ju vendosim edhe emrin përkatës.
Tani marrim një foto të pa edituar dhe do të aplikojmë presetin. Shkojmë tek presets, tek yours, gjejmë presetet që blem. Në kategorinë user presets, light ose warm aplikojmë njërin. Gjithashtu mund të luajmë pak me dritën dhe kontrastin e fotos dhe pas aplikimit të presetit. Ruajmë ndryshimet dhe shkarkojmë foton të cilën e gjeni më pas tek galeria me efektin e sapo aplikuar. Nëse kjo video ishte dobishme për ju, jepini një like dhe mos harroni të bëni subscribe për më shumë tutoriale të tilla. Faleminderit që më ndoqët dhe shihemi në videon e radhës përsëri.